sa është e kushtueshme për shembull për me arritë me depërtu dhe më promovu sa më mirë? Në fillim është shumë e kushtueshme, sidomos për neve të rive që nëse nuk e bëjmë edhe një punë tjetër, nuk mujna me janis as një kongë, se ti për shembull mund është me kriju vetë një kongë, një tekst, një melodi, po nëse nuk e ki studion tonë, ti ashtu shtu dosh me shumë me regjistru dikon, edhe kjo është e kushtueshme. Sa është për shembull me regjistru një kongë në një studio, për afërsisht, po thonë në qmime fikse? Në varet ashtë edhe prej studio, ato që kanë emër ma shumë, janë pak ma të kushtueshme, po nuk po mujme caktu qmem. Sakt. Për shembull me 100 euro, a jam të afutu në shumë, jo, është? Jo, nëse është 100 euro shumë mirë. Se unë jam shumë jashtë, apo ti nuk më vjen. Moj me tinglu shumë keq, më të mleni me dal keq të jam. Nëse është 100 euro super. E sa, ma do të thonë që shish më shumë. Po. E tha shumë të lirë shimin. Fol. A vëdën ta foli, ta qëri. A do në 200 e tutje, do me thonë, a? 200 e tutje. Minimumi. Për një kong. Po. Qka për fshet, aty t'i shkon në regjistranë dhe deri sa del verzioni maj mirë i kongës, në qatë të para. Po. A nëse duhet me ripërpunu, jo, pagu? Jo, nëse duhet me ripërpunu, është qaj opt. Hajde që bëjmë, ata bëjmë një eksem, një qmimor. E një qmimor. Po për shembull unë jam artiste e re, që unë s'kam lidhje dhe po vitet e ti. Na ndihmon edhe Galdoni me këtë pjesë, po vitet po të më bëni kong. Okay. A dhe në dhonë spedi sa pare duna mi pas, për me bëni kong. Zonin e kam, më smak qërë në këtë pjesë, hajë e kam, më këllo garit nga që mërë. Po, hajë me thonë, edhe nëse nuk ki zo, kongën të abojmë, për pagun ma po, shumë, ha? Po, qajo, po, nëse do të me punu ma shumë me zonin tënë, kushtar ma shumë. Hyrë që imi, ha? E që se këta që di me këtu nuk kanë shumë puna, vedin, s'ka nevoj mi fu shumë atë të tjurë. Hajë, e që shkëta producenta testoj njerë me dore, mi, notata? Ku e din ai po, që a ki zotit, testa me një kong? Po, nëse ja qon kongën, të shte me këndu. Ti je me zon mirë, ti qenë, ti, a, dhe t'ka pun, 500 euro e ki veç me incizu. Po, do me thonë, hajde pëllujmë 300 mesatarisht, ata lujmë po, 300. 300 mesatarisht. Ok, 300 me regjistru kongën. Po. Tekste, për logaritim na pat në gjafë shumë, atë dhe njo po, me ta shruti këtë. Një tekst. Hajde, da. Se vebojmë, beqesim një kongë. Vare tash kusht tash shkrund, se une edhe pak edhe me t'njohë shumë tash. Prafërsisht, për japëm qmimet fikse na. Po një qenë besoj, që edhe për tak minimumi. Një qenë tekste. Ashtë promovimi i kongës. A, më, që do! Më të shpërndona për... Një qenë, dy qenë, pas qenë, një qenë, dy qenë. Po? Më të shpërndona për playlista ndryshme, të top hit e këtu që shkojnë. Edhe këtu më varet, po... E kishë milion edhe këto 200 mesatarisht. Okej, okay, shpëndohen e për të top lista 200 euro, po. A një kompozitor mesatar. Më zullot me një heq, me klepe me krejt, nër 5.000 euro s'ki. Oho, 5.000 euro dhe në klepa? A një mësë t'i shkojnë a kështu shumë gëllët se jesme. Ha, gëllë me 5.000 euro e qëtë një konga me klep. Klipin ma t'jesht pa klipin, qëto, a me 5.000 euro, parando me konë artisti rinë, ti dush me kursy, me mlinë, punë, mi bo parët, edhe me thonë, i këm bo parët, hajde t'avojmë kongën e parë, tani preta po dhejzë, as po dhejzë,